As një njoje të ri, e as një antarësim në organizata ndërkombëtare është bilanci negativ i Kosovës viteve të fundit. Megjithëse vendi shënoi 15 vjetorin e shtetësisë, procesi integrues nuk ka shënuar ndonjë progres, përveç përpjekjeve përmes aplikimeve për në Bashkim Evropian dhe në Këshillin e Evropës. Nga lëvizja vetëvendosje kanë përmendur disa arsye pse sipas tyre, këto dy procese nuk kanë shënuar rezultate viteve të fundit. Deputeti Arbresh Kryeziu Hyseni ka thënë se pandemia, krizat energjetike, inflacioni si dhe procesi dialogut kanë ndikuar që të mos ketë njoje të reja për Kosovën. Ka pas krizat një pas njëshme dhe sigurisht që kreta ato qëllime tona kanë qenë domosdoshmërisht orientuara në të kalimin e këtyre tri sfidave që s'kanë qenë fatkeqësisht vetëm tek ne, sepse janë kriza globale, por megjithatë kjo mund të ketë qenë edhe një prej arsyeve për t'i ngadalësu këto lloj procese, por prapse ne e kemi gjetë veten shumë mirë dhe kemi arritë që të shënojmë progres të jashtëzakonshëm, sepse për një periudhë dyvjeçare kemi dorëzuar kërkesën për të bërë anëtar të Këshillit Evropës dhe të njëjtën ku aplikacionin për të bërë anëtar të Bashkimit Evropian. Ajo ka thënë se Serbia po e vazhdon fushatën për shënjoje, por si pasaj institucionet e Kosovës po bëjnë punën e tyre që këto qëllime të mos arrihen. Deputetja partisë në pushtet ka thënë se 5 shtetet mos njohëse të Bashkimit Evropian mbesin në fokus të interesit të Kosovës. Kemi pasur edhe fushatën për shënjoje nga ana e Serbisë që nuk ka pushu dhe që në format të ndryshme ka qenë prezente tek shtetet që kanë mund të qenë një stabile, sa i përket qasjes së tyre me shtetin ton. Për ngecjet e Kosovës për antarësim në organizata ndërkombëtare, si dhe mos sigurimin e njojeve të reja, kam folur edhe njohës të çështjeve politike. Analisti Nejmedin Spahiu ka thënë se mosnjohja e Kosovës është çështje që intereson më shumë Serbisë e jo shteteve të tjera. Njohja e Kosovës nga ana e Serbisë kurzohet me asociacionin e ndoshta në mënyrë indirekte, pastaj shtetet të tjera pas ta ketë njohur Serbia sigurisht që e kanë më të lehtë për ta njohur Kosovën, por nuk është të thonë që ta njohin. Prapse është të drejtë sovrane e se si vend të një, apo të mëse një shtetë pavarë dhe së vërë. Njoja e fundit që ka pasur Kosova është ajo e para dy vjetëve nga Izraeli, e cila ishte mundësuar pas marveshjes që Kosova dhe Serbia kishin arritur në Washington me 4 shtator të vitit 2020.